Një ngjarje e rënd mbrëm tronditi tri familje shqiptare si dhe mbar vendin. Tre të rinjt, Lordi Syla, Molos Delia dhe Nue Bibaj, humbën jetën tragjikisht, siç dyshohet gjatë një gare ilegale me vetura në autostradën Ibrahim Rugova. Vdekjen tragjike të të rinjve tashmë e ka konfirmuar edhe policia e Kosovës, ku siç bëhet e ditur tre të rinjt u goditën për vdekje dhe tre të tjerë pësuan lëndime trupore nga ngasësi i një automjeti që humbi kontrollin mbi veturën. Gjatë ngasjes në autostradi, dyshuar i Kosovar dyshohet se ka humbur kontrollin mbi veturën dhe për pasoj ka goditur tre persona me shkuj Kosovar këmsor. Si pasoj, tre personat e goditur kanë humbur jetën, ndërsa tre të tjerë kanë pësuar lëndime dhe janë dërguar për tretman mjekësor. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe prokurori i rastit dhe me vendim të tij, trupat e pajet pasi është konstatuar vdekja e tyre nga ekipi mjekësor, janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, thuhet në raportin e policisë së Kosovës. Me urdhër të prokurorit, i dyshuari është dërguar në mbajtje, teksa hetimet lidhur me këtë aksident janë duke u kryer nga njësitë relevante policore. Për vdekjen tragjike të Deliajt e Syles ka reaguar klubi futbolistik Gjakova, duke bërë të ditur se dikur që të dy viktimat luanin për këtë ekip. Me këtë rast kryesia si dhe futbolistet e të gjitha grupmoshave u kanë shprehur ngushëllimet e tyre familjeve të viktimave.